Gjykatën themelore në Mitrovic ende po vazhdojnë punimet për të vendosur në zyrat e tyre pas dëbimit në vitin 2008. Punëtorët e kësaj gjykate për 10 vjet ishin vendosur në gjykatën në vushtrim me mungesë të theksuar të hapësirës. Këtë rikthim në zyrat e tyre po e bëjnë tash pas fillimit të zbatimit të marrëveshjes për drejtësinë midis Kosovës dhe Serbisë, të arritur në Bruxelles. Jemi para gjykatës themelore në Mitrovic, jemi në pjesën veriore të Mitrovicës, unë dhe kolegu jemi Lulzim Fana, kemi ardhur në këtë gjykatë për të parë se si po rjedhë, si po ecën puna integrimit në këtë pjesë. Kemi parë që gjyqtarët, i tërë ekipi, i gjyqtarëve dhe stafit ndihmës po punojnë në harmonin me zvete për të integruar këtë sistem gjyqësor në këtë pjesë. Mirë po, kryetari i kësaj gjykate, Nikola Kabashiq, dhe zëvendës kryetari shqiptar Ali Kutlovci nuk deshën të deklarohen para medjave. Në tetor të këtij viti, presidenti Thaçi me dekret ka uruar 40 gjyqtarë dhe 13 prokurorë të rinj të shtetit nga komunitetet Jo Shumicë, kryesisht të përkatësisë serbe nga veriu i Kosovës. Kryeprokurori i prokurorisë themelore në Mitrovic, Shyqri Syla, u shprej kënaqur me ecurinë e punëve në objektin e rrimës staf të shtuar nga komuniteti serb. Edhe pse marrveshja nuk mund të themi se s'ka qenë politike, marrveshja për integrim ka qenë një marrveshje politike, por që pas implementimit të saj unë konsideroj që politika duhet të mbajë duart lart nga gjyqtoria dhe prokuroria. Tani këtu do të vijë një shprehje vetëm profesionalizmi, qoftë i prokurorëve që janë integruar, por qoftë edhe i prokurorëve vendor. Ajo që është shumë e rëndësishme është tani qytetarët do të kenë qasjen drejtësi, punëtorët do të kenë qasjen vendet të tyre të punës dhe sigurisht që më nuk do të ketë zhatkidje të procedurave dhe qytetarët në kohën e arsyeshme do të përfundojnë procedurat. Punonësit e prokurorisë themelore në Mitrovic flasin për një bashkëpunim të mirë fill të kolegëve shqiptar dhe serb. Sikur se cila që është e re, ili ka kubi reko novë është të poqinje, është e mirë, edhe është e re, objekti, edhe është puna me kon do të punoj me kolegët, shefet, edhe nërme veti, është pytje mardhanjeve, apo, tako se kaže. Ligji është mbi gjitha, edhe duhet të respektojmë edhe të punojmë së bashku. Po sillen mirë, i kanë pranuar ligjet e Kosovës, po e pranojnë shtetësinë e Kosovës nëse mundet me u shprej ashtu në atë mënyrë, kështu që nuk kam asnjë vërejtje të vetmën si kur me punuar që 10 vjetë bashkë. Ashtu janë integruar shumë shpesh, shumë mirë edhe gjithë shka po jetës mirë. Presidenti i Kosovës Thaçi dhe ai Serbis Vučić në takimin më 31 gusht në Bruxelles me ndërmjetësimin e shefës për politikë të jashtme të Bashkimit Evropian Federica Mogherini ran dakord që marrveshja për drejtësinë të zbatohet nga 17 tetor i këtij viti. Por më 17 tetor gjyqtarët dhe prokurorët serb nuk shkuan për të bërë betimin para presidentit Thaçi për ta realizuar këtë marrveshje.